Tani ti mjef nga afër se ne jemi çdo ditë në punë bashkë dhe ti e di këtë fiksimin tim që një ditë nëse kam një detaj të bukur veshur tek unë apo tek vetja të tjerëve dua ta fotografoj. Pse? Unë e pëlqej të bukurën dhe nëse e bukura kalon një moment dhe harrohet, mendoj që kjo është një lloj fatkeqësie dhe ta materializojmë është një lloj luksi që na ka dhënë modernizimi. Pra, dhe ne kemi mundësinë që ta fotografojmë qofë me mjet aparateve apo telefonave tonë, por nuk është problemi vetëm tek e bukura. Fotografia mendoj është një lloj dokumentizimi, një moment i cili nuk kthehet më. Pra flasim për një gëzim, flasim për një moment. Videot kanë një tjetër ndikim, por fotografia është tamam kap çastin i cili nuk mund përsëritet më kurrë dy herë. Pastaj fiksimet e negocave të tjera dim që vijnë si në formën e blogereve që do bësh foto ushqimi, do bësh foto veshjeve, jo më ato fotot tradicionale që ti thjesht në mes me një portret, por të kapësh dhe foto të shregullta, pra ka filluar mendoj të ndryshojë kudret edhe ideja e fotos. Pra nuk është më ajo tradicionale siç ka qenë më përpara.